Report Televizion arritit siguroi dit pashta për 85 vjeçare në Nazem nga fshati Muçani Elbasanit. Pas kronikës e transmituar dit në djeshme në Report Televizion, ka pasur qytetar të shumë të cilët janë në shpreur të gatshëm për të ndimuar 85 vjeçaren, duke telefonuar në redaksin e Report Televizion, shqiptar nga brënda dhe jashtë kufive, ndërkohë që kolegu ynë Ronaldo Gjoshi ka qenë sot i pranishëm sërish në fshatin Muçan, së bashku me administratoren e shtëpia në Kodre, një rezidence për të moshuarit e cila ka arritur pra të marë dhe të përgjigjet pikërisht këtij apeli. Përshëndetje Ronaldo, keni mbritur tashmë në kryeqytet në rezidencën, shtëpia në Kodër. Si është gjendja shëndetësore e në Nazës? Emocionet e para, çfarë deklaroi ajo vërtet kishte apo s'kishte besim pas atij premtimi që ju i dha ditën e djeshme? Të përshëndes në fakt se sa po kemi mbërritur tek rezidencat e moshuarve në shtëpia në Kodër, pikërisht në kryeqytet, ku sa po kemi sjell edhe nënën në Nazën, 85 vjeçaren e cila prej vitesh vuante, le të themi, një shtëpi të re, një bisedë mes njerëzish, ndërkohë që këtë gjë ja kemi falur pra ditën e sotme, ku unë pra me e kam dhe Elta Betaj, drejtoresha e rezidencës për të moshuar shtëpia në Kodër. Elta, faleminderit në radhë të parë për gjithën që bërë. Në radhë të parë, unë dua të falenderoj juve, sepse ishit ju të parët ata të cilët u gjendët përballë në Nazës, e sollët si material, dhe unë e pash në ekranin e televizorit. Dëshira ishte shumë e madhe, pavarësisht se unë e mirë kuptoj dhe në Nazën, kujtimet e saj, sa do të vuajtura që ajo ka kaluar në atë shtëpi, ajo e i la pas. Dhe normalisht gjatë rrugës ajo thoshte që kam lënë gjërat e mia, vërtet ato pak gjëra që ajo kishte, e ndjente mungesën e tyre, dhe pse këtu do jetë mes kushteve shumë të mira, do ketë njerëzit që do ta duan, të cilët e treguan që në fillim kur ajo hyri në këtë rezidencë, ashtu dhe stafi do jetë vërtet shumë për në Nanazën, duke filluar që tek stafi gjenosanitar dhe stafi mjekësor që do jetë aty dhe më vonë për ta kontroluar. Edhe në hapat e para që ne bëm vizitë mjekësore, gjendja e saj u duk normale, por gjithashtu do vazhdojmë në vijim për të parë të gjitha çfarë do ketë nevojë për sa i përket problemeve shëndetësore. Çfarë deklaroi në Nazja Ronaldo, të lutem, në momentin që ju vajtët dhe e morët? Paktën në këto ditët e fundit, vitet e fundit të jetës saj, ajo t'i kaloi ashtu siç e meriton. Sepse përtjetër që është njëri shumë i mirë. Për të krijuar në Nazja, në momentin që e morëm dhe momentin që mbërriti pra në rezidencë të moshuar. Në fillim ishte skeptike, ishte në mosbesim, donte të rikthej tek vendi ku e la, sepse donte të merrte ato sendet e veta personale, e rikthyem, mori ato pak gjëra që ajo donte që t'i merrte me vete, dhe gjatë gjithë rrugës nuk e besonte se ku do vinte. Thoshte që unë një fjalë thash dhe si duket kjo gjë mori vërtet për masa shumë të mbaja, dhe unë i thash që unë të kam parë në televizor, i thash, dhe ti je e famshme, dhe ashtu në përmjet televizionit po dhe kushteve ku ti do qëndrosh, pa tjetër që do bësh thirrje për nipri dhe për mbesat e saj, sepse e kishte vërtet shumë me dëshirë që ti takonte nipri dhe mbesat që i ka rritur vetë, dhe pa tjetër në përmjet këtyre pamjeve dhe në përmjet kësaj gjës bukur që ne bëmë sot, unë do kërkoja që të gjithë familjarët e saj të vinin të takonin qoftë fizikisht, qoftë në përmjet rrjeteve sociale, videokolleve, në mënyrë që të pak të ndëshirë. Vetë në Nazja ku është tani, a mund t'ja drejtosh pak mikrofonin, Ronaldo? Do jeton të në kushte shumë të mira, gjë që e realizuan, por edhe të flasit dhe të bisedoj me nipri dhe mbesat që ajo i ka rritur. Po nërtil, në fakt, në Nazja që sa po erdi këtu krijoj me njëherë shoqëri me, le themi, të moshuar dhe tjera, po mendimin operatori do doja që ta merim një intervist në Nazën, ta pyesim lidhje me, le themi... Si ndihet në Nazja tani? Si ajo është në këto momente? A e kishe besuar dhe menduar se do të vinte këtu? Si ndihesh në këto momente? Gjenje jam. Si të duket vetja? Jam shumë... Si të duket shtëpia këtu? Shumë e mirë. Njerëzit të mirë. Ju jeni në horizont. Ju
Unë i moftë zoti për çfarë të keni nevojë. A kishit besuar se do të vinte kjo ndim? Se njeriu kur vendos? E kishe besuar që do vinte kjo ditë vjetin e të shtëpi? Nuk e kisha besuar këtë ditë. Vetëm për jush. Ju të më rrini afër deri sa të shtrikomt. Unë ta dhash premtimin Anaze, që do vi, do të nxjerr ato rënoja. Faleminderit shumë faleminderit. Çfarë dëshire ka tjetër në Nazia për pos kësaj që u realizua dhe tashmë do të jetojnë në kushte më të mira? Në Nazë, cila është dëshira jote tjetër? Sepse një dëshirë realizua, erdhi një shtëpi të re. Cila është dëshira jote tjetër? Unë kam dëshirë që të shtoj Zoti harmoninë, dashurinë e pasurin juve, që më shpëtuat në sikleti mua, se mua do kisha vdekur pa par, edhe pa lafosur, edhe pa par televizor, edhe pa par drit, edhe pa ngrëmbu. Unë njëm, për juve, dhe shpirtin u a jap, dhe shpirtin duha tu jap juve unë, se unë pashqon rëzik vdekje, po shpirti im ka ngel këtu në përresht, në përkockat. Se unë të robe kom. Gjëvishim lakuri, unë i trem njerëzit. Jëmë tretur vetë vete. I thonë 20 vjetë. Të rrish 20 vjetë. U tha barku për buku. U tha barku për ujë. U tha barku për të folur. U ta gjenja njeri ta flisnja. Tu i ketë gjitha. I lanë pas atë gjitha. I lanë pas gjitha. Një thirrje do t'i bësh familjarëve të tu që t'vi të takojnë? Si më the mua rrugës, këtë dojë t'i? Unë dua që t'u më vinë e të më shofin ku qeq dhe ku jom. Po a vinë a zvinë, që shtu the mund? Ne ti pa bën kërkesën, jemi në drejt për drejt e di. Nga raportëve. Ato në qësë në ndjekin, në adresën do e shënojnë poshtë ku ndodhët edhe t'vinë të shofin. Dritonin. Dritonja upit për para, se e kom rritur 4 vjeqë. A e më di që jo më shpit shemur. E di që më kanë zonë shpia për posha. Po do të lajmëronin të më shtinte. Dritani është djali që jeton në fshatin kujtë të ti. E, a i o, dritani im. Goca shpëtime, kofsha, goca e vogl, goca e madhe në tudar, a fërdita. Me nga ajo që jo është në... Në Greqi, ajo ka 13 vjetë, Valentina. Okej, mirë Ronaldo. Tu fillon një jetë e re. E kuptoj edhe e di dhe juve jini dishmorët e jetës time, jini njerëzit më të afërt jetës time. Ju jini qërë të thëmë juve unë. Falim detana, azja, fjallë të tu janë të tepërta. Urur, qofsh. Falenderit Ronaldo, pleqëri të mbarë në Nazës. Të falenderoj Ronaldo për gjithë punën e bërë. Falenderoj edhe administratoren e cila ju përgjigj apelit tonë. Falenderit shumë. Falenderit që me shikur shmërinë e madhe u bë mundur realizimi dhe bërritja në Nazës. Falenderit. Gjithë të mirat. Falenderit. Juroj më të mirat, sidomos moshave të treta, që të tjenë sa më mirë. Faleminderit edhe ju, pleqëri të mbarë në Nazës.